Koltuku i Dobrila Kacarskës mbetet i zbrazur. Pas sukses përfunduan edhe përpjekjet e sotme për zgjedhjen e kryetarit të gjykatës kushtetuese, andaj mbetet e pasigurt se si do të funksionojë gjykata për shkak se nuk është e parapar posti ushtruesit të detyrës, ndërsa mandati i Kacarskës s'ka do e tje. Megjithatë, me shumë gjasa do të shmanget kriza me udhëheqjen e gjykatës. Nga kjo gjykatë kumtuan se gjykatësit kanë vendosur që në ndërkohë të vendosin kolektivisht. Duke pasur parasysh se ende nuk është zgjedhur kryetari i gjykatës, me qëllim që gjykata kushtetuese të funksionojë pa pengesë, gjykatësit vendosën që për çështjet që kanë të bëjnë me udhëheqjen të vendoset në mënyrë kolektive. Sot përfundoi edhe rrethi i 8 i votimit për kryetar të gjykatës kushtetuese. Nga gara këtë mëngjes u tërhoq gjykatësja Anna Davlovska-Daneva, kështu që kandidati vetëm mbeti Tanja Vasiç-Bozaxhjeva. Në qëllim që shteti mos të hyjë në krizë kushtetuese, u tërhoqa dhe kërkova nga gjykata që të votojë në bazë të parimit të meritokracisë, përgatitesh vetëm në përputhje me kualifikimet profesionale dhe kapacitetet menaxheriale të kandidatëve. Gjykatësja Vasiç mbetet kandidatja vetme. Megjithatë, në votimin e fshekt, Vasiç-Bozaxhjeva nuk arriti të marrë përkrahjen nga të paktën 6 kolegë të saj në gjykatën kushtetuese, e cila ka 9 anëtar. Votimi vazhdoi më njëherë. Në votimin që u mbajt në mesditë, vetmi kandidat ishte Osman Kadriu. Jo zyrtarisht, edhe përzgjedhja e tij dështoi për shkak se nuk i mori 6 votat e duhura. Mbetet që të kërkojnë përkrahjen nga kolegët Naser Ajdari, Darko Kostadinovski, Fatmir Skender, Elizabeta Dukovska dhe Jadranka Dabovic-Anastasovska. Votimi për kryetar të ri të gjykatës filloi në mesin e javës së kaluar kur u zgjodh mes Pavlovska-Daneva dhe Vasiç-Bozaxhjeva. Megjithatë, nën gjyqtarët nuk arritën të mbështesin një kandidat me shumicë prej 2/3. Përndryshe nga gjykata kushtetuese, kumtuan se deri te përzgjedhja e kryetarit të ri, ata punojnë pa pengesa në lëndët e marra.